Hey, mirë se vini në një video të re në kanalin tim. Është pak të diqëm sepse dje nuk filmova dhe Vlogmas 4 nuk ka. Sepse filmova më sa, por shumë pak dhe nuk e kisha ka për mirë dhe më mirë mendova që mos ta hidhja fare. Ndërko, përbëm ka ati këtu, u të dritën. Dhe... Dara Hungry Book. Përbëm gati sepse... Okej, okay, po vek të krimin e ritualit nga djeli, për djelin, që ta mbaroj, po... Po e fare se s'pun pëlqej ga era. Tani po e vej, po... Nuk e hedh me. Po, mami. Ju tha dhe Dara, mirë mëngjes. Okej, flokët ishi kam kap të pusë vetëm në për dyqane do iki. Dhe mos harroj të marrë ratat se zbën. Gramin. Ne, tha nga mami, jemi bërë gati. Ora është 10 për shkon. Ma, qa ka kjo kamera që nuk fokusohet? Ok, mos haroj të fus kamerën kur dal në karikim. Ndërko, do të regoj që pa që lojt dike advents kalendar, sepse si që ta është filmova shumë pak, dhe atë hapje në advents kalendarit nëmër 4 e filmova, ta të regoj tani, që në më vonë, kur do bëjmë bjullin, të regoj te. Që lojt kjo? Ka qëlluar kjo, e kam hapur, sepse doja ta bëja dhe thotë rota vinë të pynç. Mos ga boj, është vera që pje gjatë periudhës së Krishtlindjeve, vera e ngrohtë dhe nuk e mos ga boj, është me këtë, por do ta provoj. është si çaj normal bëhet, dhe ka mollë të kuqe, hibiskus, nuk e di, ginger, kanel, tja nuk i di, nuk dua të bëj sigur nuk i di, sigur i di, po nuk i di, se brom, bir, bleta, gëvyrcen, elken, gëvyrc është erës, po së qa erëse, se gëvyrc i thonë erës, dhe, mos ga boj. A, do them një sekret. Dalë tu, se drita më ndryshe. Okej, okay, do të një sekret që në fëtimit e mija thoja që duha të shkojt jetoj jashtë, duha të shkojt jetoj jashtë, dhe vetëm në Gjermani nuk doja, vetëm në Gjermani nuk doja, sepse nuk ka të që gjua dhe nuk ka të reqë farë, po që do t'i se nuk që loha në Gjermani. Martova, upe, jo pa jetoj në Gjermani. Dhe jeta ime tani është këtu, po ndërtoj, e kam ndërtuar jetën time këtu dhe dhe ndërtoj sepse janë në fillimet mija, kam 5 dite. Tani, këto janë robat njërës, shikoni, shikoni si është shpia, kam rrugulluar mbrë, kam larë, kam sistemuar mbrë, kam gëllur vetëm të pësia, sepse nuk doja të bëja shumë për shkak të gocës, se bëjnë shumë zhurë, normal. Edhe beturin atë panzjer. Dërko, gjëndja është kjo. Ta këthe? Oke. Okay. Këto janë robat që i kam larmërën dhe më duhet të thajnë se s'bën pas të iki. Atëre, ishim në dyqan.
dhe mora disa gjëra, për vete jo, po për Shqipëri. Me këtë, si që thash, do bëj një advent kalendar që do bëj dhurat, do të paketojmë bashk, shpo se të paketojmë mirë. Vendi do bëhet pa promoj. Ka këto të kryshlindjeve, që paketon dhurata, si di sa e madhe është, profissima. Një 5 meter e gjatë dhe 70 cm kështu. Oho. Vëtë me bo luft. Me mëshirë shpinë. Ka marrë të cia non rolls. Që masit marrë kur të ditoj, ti ha dhe të bëndë një cappuccino ose kakao. Këto janë për dhëmbët që do i qojmë në Shqipëri. Marim dhe një të ngërës, se kur të shkem pak të në herës tjetër me avion, mos e di, jënë valiqe. A mos i ka mundësi që janë më të mira këndë e ngërës. Logarite, 85 cent kjo, se ka qenë më lirë, për normal janë rishmimit, kjo në Shqipëri është 4.000 lekë. A e kuptën që diferencë? Me ha biznes. Kam thënë, dhe ha, po, prit. Më shabash. Këto bje që a janë, s'po e... Dërsa këte, a jetë e more ka qenë ajo, ke së gjolina i kostumi bebes. Këte dhe një kostum bebe janë për dhurat, do marrë dhe 2-3 gjera tjera. Sepse lindë kushurira. Di marrë dhe nga ato që vinë në poshë, di? Mos harroj. Dy boja flokësh. Sot do të bëjmë pizza për dark. Të në nash me vete? Ka marrë fasoletet të lagura. Sa të rënda. Nësa hapë fare të në tali si që është për sot e kam. Për në Shqipëri. Që fëse marrë, pas të marrë atje. Dobi, mami. Ma. Dobi. Dobish. Një tjetër, këtë e ka marrë Listerink. I la qenësh 3 qese mbeturinash. Kësa radhe nuk e kemi problemi në peshër se jemi me makinë. Do me thënë do ikim me makinë. Ka ma këte për djelëzën që është në besa ime. Kjo është për trupin që krem, dhe është në mishje pjeshke. Kafe, për shut pule, peceta mujore, këte që lambi bironat, për me vete, një e kam lënë unë atje, kafe dhuret bua që nuk për nëzjerë, dhe kam marrë këto, krem dush, të vogla, dhe marrë dhe disa gjera të tjera, po ka që mëra sot se gjerës jeshtë i dytë dhe nuk kishëm shumë ko. Tani, më këto di sistemoj, ti legi kjo qese apo ti fusqici, që kemi qese tjera aty për në dyqen? Duhet se po më duhet se di. Di fustu farë, më duhet se kemi. Këto i largaj. Kjo do më shëqërojnë mua, u, të bukë. Do fem diçka para se të vazhdoj të rrugulloj dhuratat. Advencën më sakt. Kjo tavolina, do shikoni dhe video kur të bërë advencën, është gryer shumë. E kam lerë tek depoti, unë e mora me ullje. Mora tek depoti sepse depot majtë për material të mirë. Dhe mua më është bërë shumë skandal. Por, gjithësësi, që do bëjmë? Do të apreste. Të herë! Thank you.
Okej, okay, një gjithë se di vendos ku anash, që ta kem të letë për t'i kapur. Që fëse shikoni, si është bërë. Është tavolinë super për masa që ka, por është gryë. Po e leti dali, sepse do e gryëj dhe do t'a lyëj. Mami? Atë kam paruar me advent kalendari dhe tani jam të kuzhina. Është vonë. Është ora 6:10 dhe unë do bëj këto që i kam bletë dhe i kam treguar dhe në vlog kur i kam bletë, këtë vlog më si të parë. Thjesht është një sekond. Okej. Okay. Atë masa është brenda. Baking mix. Dhe thjesht duhen 3 të bardha vezës për 3 të bardha vezësh. Po, për ta bërë. Dhe thot me 2 lukë të vogla çaj, mund t'i hapësh në tepsi. Mbas kësaj do bëjmë darkën. Sot do bëj pizzë. Nuk mendoj ta tregoj në vlog se bëhet vlogu shumë i gjatë. Por ndoshta nesër bëjmë ndonjë gjë tjetër, se sot do t'rregoj ëmbëlsirat dhe si do dalin. Pastaj do editoj dhe do hapim advent kalendarin numrin 5, sepse 4 na hapa dje dhe t'rregova mëngjes. Atëherë le t'ju t'rregoj pak rrëmuja, sepse jo gjithmonë është ajo që del në video. Është shumë rrëmuj, sepse nuk mund t'i bëj shumë gjëra njëkohësisht. Atëherë po flas për këtë. Shikoni, gjitha këto janë lodrat e Tearës dhe këtu gjitha këto. Ndërkohë nuk e di nëse ju kam treguar, e sa mirë duken këtu mbi drita përballë. Nuk e di nëse ju kam treguar, por për kornizën që thash nuk e vendosa. Jo, nuk e kam vendosur sepse nuk dua të shpoj murin. Për arsye se është një shpi me qëra. Në momentin që kam lënë shpin tjetër, unë, dhe me thënë, thjesht vuan se duhet të mbyllësh vrima dhe është një pun që i hap vetës. Dhe në shenjë, kam gjetur ngjitës që ngjit korniza dhe janë super. Po më kam baruar dhe do të ngjis me diçka tjetër. Për këte e kam fjallën. Së për e kap drejt. Apo i kam vënë shtremt. Jo, drejt është drejt. Shikoni. Atëherë njerëz, e shikoni që këtu është dritë? Po, e di që bëra unë. Kam vendosur rinë lighterin, sepse duaj që videot më dalin mirë. Pak në të pjesa gatimit, se për s'kam ndryqim farën, falni. Si që thash, tre vezë të bardhë dhe nuk duhet asë një gjëtje të ndërkohë, para parkisht duhet të nezim stufën, për unë nuk ndërë atë ande, sepse nuk duhet më përcëlohen t'i binëzëtësia direkt.
Atëherë, i mbaruam dhe piskotat dhe më lejoni të tregoj një herë këtë që bëraj, që thash advencin, është paketuar. Nëse e lëviz shumë. Ndërkohë që këtu do hapim tani numrin 5, po i ndodhet shumë shpejt. Dhe 4 në hapa, po në gjes, në fakt që e kisha hapa, dhe që thash, do jetë pesa është brafa, po. Se njërë këtej numrat. Okej, pesa. Nuk i di, ose më duket mua që është pak turbull, ose më duket mua që është pak turbull, ose nuk e di. Gjithsesi. Dy. Seriozisht? Një sekund. Po, dy gjëra. Po, dy. Okej, okay. Nuk kam hapur tjetër, ishin të dyja këtu. Dhe janë. Kokos chips. Dhe çokoladë. Ok, fokusohu, tutem. Ok, dhe çokoladë. E një çokoladë, thot mi spekulatius. Nuk e dje, në qarë, po. Aha. Që nga çokoladë zez, me janë ca që në mes çokolada ka piskota të vogla, tip waffles. Ndërsa kjo, kokos chips, që i kanë me kakao. A të rinë të një ato. Janë të mira. Dhe unë sot do hap dhe numrin 6. Unë sot do hap dhe numrin 6 për faktin sepse që janë shumë mira, nuk e di nëse ka pako normale që ti ble. Si kisha po unë ajo të kokos që me kakao, po. Unë sot do hap dhe numrin 6 sepse nuk e di nëse nesër do filmoj apo jo, por në qoftë se do jetë një ditë si kjo normale, nuk mendoj të filmoj, por në qoftë do jetë një ditë me gjëra, do e hap kamerën dhe do filmoj. Prandaj, do ta hap 6-ën sot. Do hapim 2. Okej. Okay. Është brownie. Një pako e vogël brownie. E ka, do me thënë, masën dhe ti mund ta bësh nga tasat e vegjel. Po. Do të taruaj, do të apaj pëse jo. Okej, okay, po e ledzoja në fakt, sepse gjdo në momenti që ti blem për të bërë diçka një mbëllësirë, mbrapa e kanë dhe recetën dhe po e paska dhe kjo. Edhe thot një luk vaj, 30 mërë qumësh, e bashkon me këtë dhe e fut në mikrovalj. Për 90 sekonda. Nga tasa që duroj në zëtësin. Kaq. Me advents kalendar një themi natën e mirë. Unë do vazhdoj të editoj dhe shihemi në një video tjetër, në një vlog mas tjetër në kanalin tim. Mos harroni të bëni subscribe, like dhe pse jo share. Natën, mirëpafshim.